Baçi ju ref tani ju po më shortoni te atë temën e emisionit. Falni një sekond. Pse them paqe dhe falëroj. Lela, Lela, se ndaj bra, Lela, se paqe edhe ju. A kalon gjë pa thënë? Me bletin çu debatojmë. Kalon gjë pa thënë Partia Demokratike e Lulzim Bashës për Damian Gjiknurin. A kalon gjë pa thënë dhe ul për reforma, pa thënë për reformën zgjedhore. Dhe ulën për reformën zgjedhore dhe ulën për ndryshimet kushtetuese. I shitën zgjedhjet e 25 prillit, edhe domthonë, ja, kur shajm Damianin, jemi duke bërë politik. Kur shajm me njëri tjetrin, është e pafaqshme. Nuk ja harrojmë kur. Kjo që nga analiza ka një argument. Është politika, është argument fare. Ka një se partia është politike gjithë tjetër ai shpisë me gjithë tjetër. Protesta kundër Damianit. Është vërtetë dyn. Po edhe me të shpizihesh. Edi si ishte fort apo? Ju zihesh më nga shpisë, po më vesh gjëja më e shmerrshme. Unë mund t'ja falë Lulzim Bashës ulje me Edi Ramën. Po uljen me Damian Gjiknurin. Si unë jam, nuk ulve. Ul, si? Nuk ulve. Po s'ka rëndësi. Po ai organizonte protesta nga ato pantonimet që bënte dhe Damian Gjiknurin e kishte futur në burg dhe kishte fytyrën kryesore të burgaxhiut. Shkoi ul fiks me atë. Bëri bëri marrëdhënie me shtatorë që bën për ditë. Ne kemi bashkë për ditë deri në shtatorë. Koka, bashkë ka ikur. Nuk është se për ditë. Bashkë s'është. E kemi bërë për ditë deri në shtatorë. Lulin. Po më po. Më fal me mua po flet? Po më po. Po hapi çik çe tapet e asaj që kam thënë. Ka një jo nga 2017-a, po mbas 25 prillit dhe mbrapa. E lëm, e lëm. S'kam lënë gjë pa thënë, po nuk jam këtu për të thënë këtë gjë. Okej. Jo, po më mbas 17. Se kush ka mbrojt Lulin? Se kush nuk ka mbrojt Lulin, kjo është një diskutim. Kishte një ndërhyrje. Ja, ju zotit të katrin e njëjtë okay. Këtu dhe rekordet janë aty apo e bullurit. Herë parë që marrin gazetarët e katrin në domenin gazetarëve të kritikanëve. Jo, se kam ndonjë Lulin. E di Ronaldi. E din të gjithë ata që kanë përfituar para nga Partia Demokratike duke shitur kaos opozitare dhe jo unë kam ke fatin unë flas për faktin e ke janë dy vila të hamalle janë dhe dy vila po shef kam zjerë mo kam lënë gjë pa zjerë reklamash gjithë kemi kam lënë gjë pa zjerë unë personalisht atë që i di i kam thënë, kuptoj edhe pa prit fakte, edhe pa barrën e fakteve. Dhe po deshën le të padisë se ata kanë. Ti japim pak pushim edhe debat, edhe zotit Bashës sepse unë operoj kështu. Sepse si operojnë tjetër, pastaj çështë tjetër. Koka, sepse e para është i mundur, e dyta ka ikur, kështu që tani kush? Ti japim Jo më ai s'është ai ti japim pak. A di kush është problemi se ti themi me që e kam fjalën pastaj nuk po e marr. Domethënë edhe i humbur, edhe i marketoj opozitën. Edhe bëri të gjitha skenat, kalon dhe litarin jashtë. Prapë dëmën kalon dy njerëz. Pse kalon litarin? Kush është litari? Zoti Ari Behaj, Zoti Bardhi. Ato se në fakt edhe këto janë sepse nga informacioni që kam dhe Zoti Bardhi kishte mbledhur rraçet e veta dhe kishte ikë nga partia, domethënë. Janë duke bërë by default kanë ngelë aty vetëm Zoti Ali Behaj. E ke informacion se që ka ikur Bardhi? Tash nuk besoj se janë të flasin. Dini që ka ikur Zoti Bardhi. Gjysmën e gjërave i ka hequr. Atëherë, kishte marrë porosinë të gjithë gjysmën tjetër.